أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dëbëtet falenderimi i takon vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Atë falenderojmë dhe vetëm për ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Atë të cilin Allahut subhanahu wa ta'ala e ka udhëzuar nuk ka se kush të humbë, atë që Allahut e ka humbur nuk ka se kush të udhëzojë. Dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetmi dhe pashok është ai që e meriton adhurimin, dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam është rob dhe i dërguar i Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është mëzgjisi i dytë tek librit shpjegimet 40 haditheve të Imam Nawawit me shpjegimin e Sheikh Fauzanit habibullah. Data e këtij mëzgjisi është 24 Muharram 1438, 25 i dhjeti 2016. Kemi marrë në mësimin e kaluar hyrjen, shkakun e shkrimit të këtyre 40 haditheve, mbledhja, përse janë mbledhur 40 hadithe. Shpjeguam diçka në lidhje me hadithin e ardhur me shumë rrugët e tij, po që nuk urehet në nivelin e saktësisë dhe të argumentimit për të që tregon për vlerën e memorizimit të 40 haditheve nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe shpjeguam përse Imam Nawawi e ka shkruar këtë libër, dhe tham që këtu është edhe shtojsa e Imam Ibn Rajebit. Jemi tek shpjegimi i 40 haditheve, të cilat i ka shpjeguar Sheikh Fauzani hafidhahullah në disa mësime, të cilat i ka mbajtur pas namazit të sabahut. Një nga nxënësit e tij, jazahullahu khairan, Allahu e shpërblet më mirë, i ka mbledhur këto audiot, i ka transkriptuar, e ka paraqitur shehut, shehu e ka aprovuar botimin e librit, dhe ja ne i referohemi këtij librit për shpjegimin e këtyre 40 haditheve. Hadithi i parë është hadithi më i njohur tek masa e shoqërisë, po që s'ka dyshim se sa herë që ta lexosh njeriu përkujtohet, aq më shumë që ky hadith flet për temën e njetit. Dhe njeti, pastrimi i njetit, vlera e njetit, domosdoshmëria e njetit të pastër, qëllimi të pastër në veprat që ne bëjmë është diçka shumë e madhe, madje është gjë më e vështirë që njeriu përpiqet të kurojë gjithmonë ta marrë në kontroll veten e tij. Kjo që sa herë që ta dëgjosh hadithin dhe sa herë që ta dëgjosh shpjegimin e hadithit, gjithmonë ka një pjesë shkencore për të përkujtuar, për të mësuar, po një pjesë tjetër morale për të edukuar, dhe nga ana shpirtërore që njeriu të rigjenerohet, që të jetë në vazhdim gjithmonë aktiv dhe veprues i të mirës, të largues nga e keqja. Ndihmën Allah subhanahu wa taala. El hadithu al-awwal an amir al-mu'minin abi hafs umar ibn al-khattab رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم ابن المغيرة ابن بردزي البخاري وأبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. كيف تكتب هذه الحديث؟
pjesa e fundit ishte ku ndodhet hadithi. Hadithin e transmeton Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi, pra dy imamlarët më të njohur, më të shuar, në librat e tyre më të saktë, që janë librat më të saktë të shkruar, të mbledhur, të renditur. Libri Imam al-Bukhari që quhet Sahih al-Bukhari dhe libri Imam Muslimi që quhet Sahih Muslim. Ky hadith është tek Sahih al-Bukhari dhe Sahih Muslim. Sigurisht që shehu ka marrë fjalë edhe ka shpjeguar hadithin. Ne nëse do marrim fjalë, ky hadith është i njohur, do mungon ajo, do thotë kuptimi total i hadithit i përgjithshëm, përveç shpjegimit që vjen më pas. Në vijat të përgjithshme, përshtasim në gjuhën shqipe tekstin e hadithit. An Amirul Mu'minin, pra an, ku tregon An Amirul Mu'minin, tregohet pra ka ardhur ky transmetim, ky tekst. Hadithi, çdo tekst hadithi ka transmetimin, rrugën e transmetimit, që quhet zinxhiri i transmetimit, e gjuhën arabe quhet sanad. Quhet senet. Senet do të zinxhiri i transmetimit. Si fjalë ka kuptimin që diçka që i mbështetesh tek ajo. Kjo rruga e transmetimit është rruga ku mbështetemi për vërtetësinë e asaj që na ka ardhur, që po dëgjojmë atë tekst. Tekstin e ardhur nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Te tekst i pari, më thonë që dëgjon, është sahabiu, dhe më pasë me ndoshta mund të marrin një sahabi nga një sahabi, ndoshta edhe një sahabi nga një sahabi nga një sahabi. Po ajo është një kategori, nuk prish punë sa do që tjetë. Po, nga sahabët, pasaj tabiinët, etba'at tabiin, pa tabiinët janë shokët e sahabët, pa etba'at tabiin janë shokët e shokët sahabëve, dhe kështu në vazhdim janë halkat e zinxhirit të transmetimit, dhe e tek djetarët e shuar të Imam al-Bukhari që mund ketë me 4 persona, me 5, me 6, të halka të zinxhirit të transmetimit, të cilat i ka rënditur Imam al-Bukhari do të haddethena, Abdullah ibn Humejt në ka tërguar në filani dhe i rëndit emat prej ti, tek ajtjetit, e shumë rrë. Dhe e sa vjen tek rawi l-hadith, transmitu si hadithit që është sahabiu, an e mirë i mu'minin, pra kjo an është vazhdimi i senedit i cili është fshirë tu. Dhe ne e tërguam në mësimin e kaluar që këtu është fshirë senedit me qëllim që të letësot përkujtimi, për letësot hifdi, pra të letësot qëllimi për cilin është shkuar këtë libër. Në që? Sepse, ti asë njëherë nuk këtu shiko se kjo hadithi është të kërbajnë në uje. Se Arbain Nawawi nuk është referencë hadithi, ose ky hadith është i Riyadhus Salihin. Nuk mund të thotë që ky hadith është i Riyadhus Salihin. Nëse e përdor, do të thotë për treguar që nuk e ke sjell nga vetja, po si referencë, nëse do ta marrim çështje shkencore, nuk mund të thotë që ky hadith është i Riyadhus Salihin. Se Riyadhus Salihin nuk është vend ku dalin hadithet, vin hadithet. Ti nëse i referohesh për treguar ky hadith ku ndodhet, do ta kujtosh gjithmonë aty ku ka ardhur me zinxhirin e tij transmetimit si tek Buhariu, si tek Muslimi. Prandaj edhe Imam Nawawi tek Riyadhus Salihin. Në fund të çdo hadithi tregon, ky hadith është tek Buhariu, ky hadith është tek Muslimi, ky hadith është tek Tirmidhiu, ky hadith është tek Abu Dawudi. Pra tregon referencë, sepse libri i tij nuk konsiderohet mërgje. Referencë vend këtim ku ti të referohesh që ndodhet hadithi këtu. U kësh nga ummahatul kutub. Libat kërësor që të më thonë vërtetohet në do hadithi. Nëse mërgje referenca hadithit, është aty ku hadithi ndodhët me senetin e ti. E ka sjell imami, le them imamul Bukhari, si imam Muslim, e ka sjell hadithin me senetin e ti. Të nga bimet të rëndë, të më përshmo, se i bëjmë njerës që pretendojnë që kanë shkollë. Hadithi është kërëjadu salihin. U kësh të dush ku është, në që libri. Pasaj i kthehen që libit, jo ti, i kthehet dikush libit, asaj që ka, dhe më thonë, aftësit, mundësit, kthehet libit, dhe temi, tek Musnedi Imam Ahmedit, dhe shikon që kjo hadithi ka këtë senet. Merë, pasaj në basë të shkencës të hadithit, studion senetin, pra ndaj i duhet referenca, edhe shënohet poshtë. Po ta shikoni, libit ka poshtë shënimet e veta.
رواه البيهقي في الكبرى من حديث أبي حرة القراء الرقاشي تابع صفي الله نجينا شو مرة اتيك زي اشتر كيو اشتر فعين شو جي كتوس هنبون سنادي سس هنبون سنادي سبسا انتو ستوت هنبون سنادي دو دي ستوت ديجة سنادي دو كتوت ديجة سنادي من بس نيت بورا دوشتا سبسا سنادي شو دي لیدر انتو ستوت ستی پا تو چه پا مسان nga burimi deri tek fundi i ati do thot autorit që ti po e lexon librin e tij. Imam Nawawi, nëse do asitë me senedin e vet që Imam Nawawi, jo Imam Nawawi po ka sot në këtë kohë, thon hoxhallar dietar që i kanë rujt senedet e tyre të marrës, po që nuk janë pikë referimi sot. Kjo është edukat që, domethënë është veçu shoqëria islame me ta. Pra këtë arsye, pra këtu është i fshirë senedi, zinxhiri i transmetimit, sepse ky libër nuk është referencë. Që thosh unë po i referon ditë libri që a ditë ndodhet te Arbaini Nawawi. Me qartë? Dhe pandaj thon anë Amir al-Mu'minin, nga Amir al-Mu'minin, Amir al-Mu'minin prisi një besimtar, pra ka për qëllim Abi Hafsin. Abi Hafsin, pra është kunja. Kunja, kur vjen me përpare me Ebu, ose Ebi, ka artë pozicionit gramatikor që ka Ebi Hafsin. Ebi Hafsin, Umar ibn al-Khattab. Ebu Hafs është kunja e Omerit, radiallahu ta'ala anhu, Emirul Mu'minin. Kale, kale, radiallahu ta'ala anhu, kale, dy pika, kale ka thënë. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كم دجور بكمين صلى الله عليه وسلم تثق فسمعت جنتات كم دجور بيت عمر رضي الله تعالى ديتارتي كان دون رنسي دي كتير شبرهيره سمعت اخبرنا حدثنا الدكتور سيدون نشتين سمع حديثه يقول كم دجور تثق انما الاعمال بالنيات بتفرتت بونت وانغا قليمه الاعمال Shumë si fjallës amel, amel i thënë punës. Inëma l'a'mal bin njëjati, më të vërtet, punët vanë nga qëllime. Njëjat është shumë si fjallës njëje, njëje dhe të qëllimi. L'a'mal bin njëjat, punët janë të varëra me qëllimet. Ka ardhe dhe inëma l'a'mal bin njëje, ka ardhe njëjes, jo shumës. Kemi thonë dhe herë të tjera, përkujtojmë, ndodhë në disa raste të kemi një transmitim. Më pas një transmitim tjetër ndryshon nga ky transmitimin në disa fjalë, shkaqet e ndryshimeve në tekstet e transmitimeve mund të jenë e para se historia është përsërit, burimi pra nga ku ka dalë ky tekst është i përsëritur, e ka dëgjuar një herë një transmetues, më pas e ka dëgjuar një tjetër, apo disa një herë dhe disa një herë tjetër, dhe është përsëritur tekstin në forma të ndryshme, po që përmban dhe ngërthen të njëjtin kuptim, dhe kjo është shkak i ndryshimit të teksteve. Shkak tjetër është një transmetues e transmeton siç e ka dëgjuar, hifdhën, një hifdh me nas me tekst siç e ka dëgjuar, harfijen, gërm për gërm, dhe një tjetër e transmeton bil ma'na, me kuptim. Nuk ka pengesë të transmetohet hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam bil ma'na me kuptim, nëse transmetuesi i këtij hadithi, i hadithit është alim, është i dishëm në gjuhën arabe, në kuptimet që mbar, sepse domethënë aty varen argumentet, aty varen kuptimet, ahkamet, ligjet. Të ndysh të thosh emrana, ndysh të thosh hasena, në nxitjen e, apo termat të tjerë të cilat ndryshimi nga një term në një term ndryshon gjykimin fundfare. Wa ala dhalika faqis, dhe mbi këtë ti bëj krahasimin, pastaj kur kjo kthehet shqip. A ne flasim arabisht, arabisht. Ti mbi këtë më pas bëj krahasimin kur kjo e gjitha kthehet në shqip. Se sa do të thotë delikata është kjo çështje. Humbasin faktorët ndikues në nxjerrjen e ligjeve, ahkamëve. Nëse nuk e din kuptimin transmetuesi i hadithit me kuptim,
ose në të një rastin ton konkret që na intereson ne, për kthyesi i hadithit nga arabishtja në shqip. Nëse nuk është alim bi hadhi al-qawaid, i dishëm në këto rregulla, atëherë përkthimi i tij është i zhveshur nga elementet, nga faktorët kryesorë që t'japin ty, domethënë atë përkujtimin e duhur ose ahkamet që ti duhet i përfitosh nga nga kjo argument. Innama al-a'malu binniyat, nuk po hyj, domethënë të zgjavim shumë shpjegim se shefu do ta shpjegoj. Po gjërat të cilat mendoj që janë të dobishme, kjo është pjesa e rregullit, nëse mund të themi. Kuptimi kryesor, punët varen nga qëllimi. Pra ka kufizuar që çdo punë është e lidhur me qëllimin e vet. Innama, në gjuhën arabe quhet lil hasri. Pra kufizon. Pra kufizon. Çdo gjë që është para kësaj është e mohuar dhe e gjitha pjesa e mohuar i vërtetohet pjesës që vjen pas. Pra pjesa parë mohohet dhe pjesa pas kësaj pohohet. Madje vetëm pohohet, po kufizohet këtu. Kjo që është në njëkohësisht pra mohon, ndalon që ta ketë dikush tjetër dhe e kufizon këtë gjë tek ajo. Me këtë gjë në vogël do inama. Inama al-a'malu bin-niyyat. Dhe më thonë, punë ka shumë. Po gjitha punët janë hiç. Vetëm ato punë që kanë njetin. Po e thjallë tu, punët që kanë njet, po në thjallë punët fetare. A'malu shar'iyya. Dhe po e thjallë për niyyat, njeti që e konsiderohet, dhe vinë hatë në shembull. Përse njeti që është vetëm për Allahun subhanahu wa taala, ndryshe s'ka në asit dhe i konsideratë. Që i shërë që bon kjo innema. U innema likulli mri in manava. Dhe gjithë person ka atë që ka po për qëdim. Nuk për zjasë shumë kjo, se do bishë e ku ta thot. Thëmën kanët hijratu ku ilallahi wa rasuli, fe hijratu ku ilallahi wa rasuli. A i që e mëgrimin e ti e ka për Allah, për jetë Allah. Dhe, shkon të të pegameje sallallahu aleyhi wa sallam, me dine ku ku ishë, si që ishte, se hadithi, e ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasallam, emigron binden e Allahut subhanahu wa taala dhe binden e rasulit sallallahu alaihi wasallam, hubban fillah, për dashurinë që ka ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe dashurinë dhe pasimin që ka ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Hijreti i tij është për atë që ai ka bërë për Allahun, për bindjen e Allahut, për dashurinë që ka ndaj Allahut dhe për bindjen dhe dashurinë që ka ndaj rasulit sallallahu alaihi wasallam. O më kanë hijretu në dunja, ai që ka emigrimin ti për dunja, a u imratin janë kihoha, apo është një shkak se emigron për një femër që të martohet me të, pra një femër jeton në fitarit Islam, në vendin Islam. Një person e tonë të femër të amarin për nuse, a jeton fitarit Kufr. Kjo i thot që unë nuk martohet me të nëse ti nuk vjen në darit Islam, në vendin Islam. Dhe a i emigron për këte shkak. Në më lishë, a i gjedi ti është për te, sepse ka po punën më të madhe, që duhet tjetë vetëm për Allahun subhanahu wa taala, ka bërë për diçka tjetër, jo për Allahun subhanahu wa taala. Hijretu ila ma hajara ilay. Hijreti i tij është në atë që ai ka bërë hijret për ta, as nuk e ka treguar, nuk çiko, fa men kana hijretu ila Allahi wa rasulihi. Si vjen vazhdimi, fa hijretu ila Allahi wa rasulihi. Nuk ka thënë fa hijretu ila ma hajara ilay. Edhe nuk ka thënë që kush emigron për tek Allahu dhe tek i dërguari Allahu Muhammed sasem, hijreti i tij është për atë që ai emigroi. Nuk ka thënë ashtu, se nuk është gjë pa dobi, për gjë e madhe. Përmën kanë të hijretu ila Allahi wa rasuli, fe hijretu ila Allahi wa rasuli. Nërsa pjesa tjetër, pjesa e rëndon, përmën kanë të hijretu ili dunja, ju si kua, a u i mraët i njën ki hoa, nuk ka thënë fe hijretu ila mraët i njën ki hoa, a u i të zewa që hoa, a u i e dunja, ju si kua, fe hijretu ila ma haqra ili. Hijret i di është pra të që ka një du. Dhe si s'ka vlerë të kitorat ma, jo. është pa vlerë. Sepse puna e gjitha është bati, është të thellu poshtë. E qartë? Të hadith pra të rësëtoni ma më fariju në muslimi. Vazhdim të këfjallet e shekut. Kjo ishte dhe më thonë përmbledhja hadithit. Vazhdim të këfjallet e shekut, të cilat janë shumë të rëndësishme, ka cek sheku. Allah o rruj, dhe dhe në normalisht si djetar që është, pikat kryse të cilat ne të dimajmë si regullat. Se shiko, në kur ti e mësëm një hadith, me shpjegimin e ti, edhe nëse kur e dëgjon një hadith, kjo pasi të kesh marrë disa hadithe, unë jam një hadith si koncept. Nëse kur e dëgjon një hadith, edhe kur kujton hadithe që ke dëgjuar të shpjeguara, a vjen edhe kulumton dhe i kupton më mirë ato hadithe të tjera. Pa ka një libër që është Sahih Buhari shqip. E lexoj njerëzit atë. Po shumica njerëz nuk kuptojnë.
ose më mirë të them, të gjithë njerëzit që e lexojnë shqip, që zdinë arabisht, nuk e kuptojnë. Por kuptojnë një pjesë për ti. Një pjesë. Të cilën kanë dëgjuar shpesh herë të shpjeguar. Hapen. Madje vjen pjesa tjetër që është shumë e madhe dhe shumë e ndalluar. Mirë që kuptojnë, po kuptojnë gabim. Edhe ndoshta ndonjë person që mendon që është intelektual dhe lexon aty, ka një intelektual. Shikoni. Ja, më çfarë doni të hapë shembull? Të hapë shembull me makinën, të hapë shembull me hidraulikun, ka shumë shembull që njerëzit të kuptojnë. Dhe të jenë kjo është i tup. Kjo është i tup. Dhe këtu kalon uj, karburant, që të duhet të që? Ka do të bi maskësi tupit, sa i gjonë është tupi? Ska do të bi më farë. Për në shala kjo nëse kjo është të qerek polsh, atë tjetën e ke po 200 shti, 500 shti, vëjë sa duhet të? Na, të i makina, ka do bi? Energjia ka kalu në tu, karburanti ka kalu në tu, ushimi ka kalu në tu, nuk ka të bi. Dhe, aji që për të tonë që është intelektual, ati ti ka ardhë, aji e burimi intelektualitetit të ti ka ardhë në këtë tubi që është në qerek polsh. Dhe pra nëjme se nëse është e ka tubin 200 që aji, thithë më shumë. Për s'ka që thithi se nuk prurja është e patët. Prurja është e kufizuar, sepse është prurja në gjuhën shqipe, është prurje e cila dhe më thënë mundon elementet e të kuptuarit, usuri, fiqhun, sara, hadith, e shumë e shumë e shumë tjerë. Dhe së bëjnë menë që me qenë, dhe të bosh intelektual, po, alejke bil arabija ti, mësu arabishtën, thume, kur ta kishë mësu arabishtën, alejke bi ulumi l'alati, mësu shkenzat, të dhe, mësu është si me qenë zënat, ti isha dhe tjesh hidrauliku me i mirë ti, po nuk patë edhe qelë si në ndes, nuk liron ti asë i loj gjojnë që lirohet dhe te. Se se me mendur me kisa se liron. Pra, këta në vejkat. Edhe i djetarë që të bëjnë në zonë si pjeqin, dhe një rrugën e dhjes, edhe i ka vejkat e veta. E para është arabishtja, usulli fit, e shumë e shumë tja që janë në temën që dhjet. Dhe e themi sepse shumë njerës më bëjnë pyllje, dhe unë përpichem që gjdo fjallë që e them, të i thej përgjigjin në gjojnë që më ka ardhë në vesht gjatë gjithë javës. Shumë e vlaj ka shumë pyllje të kësaj natyre. Dhe, në të ndoj formë i këtë përgjigja atit, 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 dhe sepse s'kam pas mundësi për momentin me aty përgjigjin, ku jemi taku në rrugë, se në diska moment, ose moment pune, to janë momente që i kërkojnë një përgjim për kushtim, se është qështë ti është, fejë Allah subhanu ta. E qa? Vëzdem, bëdë el muallifu rahimahullah, ju thashe, në sjeni me sabri, në këtëm se në sa kemi fillu, bëdë el muallifu, një herë njave keni, shumica e ju është bëdëm një herë njave me fjallë, prezentat, se në kështë të një, ju atë di se qa punë, aktiviteti ju është, më thonë, po thuj se zero, këqin më shumë rëzistin se duron një pak më shumë, se sa që keni duron e tjetë, hecin pak. بدأ المؤلف رحمه الله هذه الأحاديث بحديث عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه كافرون ضد أوتوري تو حديث مع حديث عمير رضي الله تعالى عنه وهو متفق على صحته إيش حديث؟ شو إيش متفق على صحته؟ تجي دي تعاد يعني تبايتوا شو كل حديث إيش صح؟ كل حديث مثلاً إيش me rrugë të kufizuar, ma dje dhe me thëmë konsiderohet në hadithë gharit. Më pas është ka marrë rrugë të shumë të farë, po burimin e ka të ngushtë. Dhe të gjithë djetarët e hadithit po thuaj se, libret e tyre të hadithit kur i kanë hapë në këte hadithit. Bejamir sallallahu alaihi wasallam. Për rëndësin që i ka, për përkujtimin që por kujton se shikon se ti po vjen në mëjlisin e dijes, po kërkon dijen, ke ardhur me mësu hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të jesh i sinqert, sinqeriteti, për kujtimin me njëri, kjo ka rëndësi shumë pa, kjo është çështja, ma për këtë jemi krijuar që jemi të jemi të sinqert, se nuk mund të ketë adhurim nëse ti je sinqert dhe nuk i bindesh Allahut subhanahu wa taala. Për këtë jemi krijuar. Kështu që atëherë, që mos të disa nga
grupacione, thënë që hadithi në rrugë të kufizuar, quhet hadithi refuzuar, nuk jep yakin. Dhe ky është një nga argumentet që gjithë dietarët e kanë filluar librat e tyre të hadithit, kanë filluar me këtë hadith. Edhe pse ky do thotë është hadith me rrugë të kufizuara, sipas disa filozofëve që afusin dyshime në xhamatet islame, ky hadith, hadithi me rrugë të kufizuara, la yufidu al-yaqin, nuk të jep bindje, po mund të mban dyshimin brenda. Ky hadith nuk mban dyshimin. S'ka asnjë pikë dyshimi. E është një argument kundër ardhe këti hadithit. Ashtë ai që e kupton të mesele, e kupton se që argumenti është. Ai që se ka të gjusi mesele ndë një, no, i duke. Rëvahu l'imamu l'Bukhari, o muslimu, rëvahu l'imamu l'Bukhari u fi sahihi, vë rëvahu l'imamu muslimu fi sahihi, fa u më të fëfën ari. Edhe i Bukhari u ka të astutu të sahihu të biti, edhe imam muslimi të sahihu. Kjo është hadith muttafaq alayh. Pra, ku është ke Bukhari dhe Muslim quhet muttafaqun alayh. Nëse shikoni në libra muttafaqun alayh, dihen që do të thotë është ke Bukhari dhe Muslim. Wal muttafaq alayh bayna al imamayn al Bukhari wa Muslim huwa asah al ahadith fi sunnati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi që është muttafaq alayh, ha? Në hadithet e pejgamberit sallallahu alayhi wasallam janë hadithet më të sakta në sunetin e pejgamberit sallallahu alayhi wasallam. Madje ka edhe një libër që quhet al-Muttafaq, i muttafaq alayh shejha. Një libër, e më ka që kam bledhur hadithet që janë edhe tek Bukhariu dhe tek Muslimi. Hadithet më të sakta. Wasat dara muallifu rahimahullah muallafahu bi hadha al-hadith li tadhkiri bin niyya. E ka fillu për autori, librin e ti, me këta hadith për të përkujtuar për njetin, që shikoj se mos harron çështën e njetit. Wa anna al-muallifa wa ghayruhu min kulli man yakumu bi amalin salihin yajibu an yakuna sadiran an niyatin khalisatin lillahi azza wa jall. Autori i parit dhe të gjithë të tjerë që bëjnë vepra të mira duhet që këto vepra të tyre të mira të dalin me një niyet të sinqertë, të pastër, të kulluar vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Kama an al-Imam al-Bukhari rahimahullah sadda hadithahu bi hadha al-hadith tadhkiran bi niyyah. Siç e Imam Bukhari e ka njësë libën e ti, Sahih Bukhari, me këtë hadith, sepse ka përkujtu me njëti. Wa anna al-muallifa, wa ghayrahu, yajibu an yatadhakkara, hadha al-haditha inda kulli amalin ya'maluhu, fa yukhlisuhu lillahi azza wa jalla, li'alla yakuna amaluhu ta'aban bila fa'ida. Autori, dhe çdo kush, kujtohet me këtë hadith, kur bën vepra, vepra të mira, vepra i ibadetit, ti bëj të pastërta, të sinqerta për Allah subhanahu wa taala, që puna e tij mos jetë dobi pa dobi. Wa hadha al-hadith min al-ahadith al-jawami'. Ky hadith është një hadith të mbrojtur. Pra, kuptimin që mban ka të kuptim mbledhës, do të thonë mbledh disa rregulla, mbledh një çështje kryesore. Imani është në zemër dhe vërtetohet me punë. Po punë pa njetë nuk ka. Si edhe punët e zemrës dun njetin, dhe sinceritetin, pasetin, po edhe punët e vepra e gjymtyrëve dun po njetë njetin. Kështu që veprat e adhurimit janë punë, dhe këto punë dun njetë. Kështu që shikon kjo hadith hynë po dhujse të gjithë temat e islamit. Po qartë? Andaj quhen min el hadith el jawami, jawami, jami', jami' do të thotë mbledhës. Mbledh, ngërthen shumë çështje në vetën e tij një kohësh. Po Nabiu sallallahu alaihi wasallam qad uthiya jawami el kalim, fasl el khitab. Dhe kam bej alaihi salatu wasallam e ka thonë Allahu azza wa jalla, fjalët e tij kanë qenë të pakta në kuptim të shumë. Mbledhës. U kanë të tekalemu bi kalimat yasira tajma'u uluman qasira. Ishte fjalë të pakta, mbledhëshin në vërtetën e tyre këto fjalë, shkencë të madhe, dituri të madhe, wa khairatin kathira, dhe mirësi të mëdha. Wa hadha al-hadith qala anhu ahlul ilmi innahu ahad al-ahadith al-arba'ah allati yaduru 'alayha al-islam. Ky hadithi është një nga katër hadithe nga ata njerëzit e dijes, një nga katër hadithet që rreth tij rrotullohet Islami pra. I kanë quajtur katër hadithe Islami, i gjithë Islami mblidhet te këto katër hadithe, pra çështjet e tyre më kryesore. Dhe një nga këto katër hadithe, pra është hadithi innamal a'malu binniyat.
ka shkruajtur referencën poshtë të undur ke temhidi i Ibn Abdil Barrit dhe shah imam në ujot të sahih muslim që për të fjallë të cilën e ka cituar Sheikhu Hafidhahullah. Awalen, hadhe l'hadithu inne me l'ahmalu bin njët. Cilët janë të katër hadithë që rrëtyrë rrëtullohet islam? Hadithi i parës, hadithi jonë i temës që kemi sot, inne me l'ahmalu bin njët, unët varën nga qëllimi. Thanija, së dyti hadithu, hadithi inne l'halale bejin, o inne l'harame bejin. Halali është i qarë dhe harami është i qarë. إن الحلال بين وإن الحرام بين حلال يشجار لا حرام يشجار ثالثا اتريد ازهد فيما عيد الناس يحبك الناس لعقوب مس حبسيد من بات فيال تاتل تك ايو چه نيرزي كان دوار تتورة تدوان تو نيرزي مس يحيد جيرام سبوي بس جيرام چه نيرزي كان دوار تتورة شكون انتريسي شكون لعقوب مكيو تدوان تو نيرزي e katërta hadithi, shikon, për thjes, shikon anën morale, shikon mërdanet me mes një jutë dhe një jutë. Rabia në hadithu min husni islami mëri, të rëkuhu ma la ja'ni. E katërta, është nga fjallë për Gëmejt Aleje Sëratu Islam, nga mirësia islamit të një personë, për që të rëkon që kjo njëri ka islamin, e islamin dhe më tonë islamin që aji punon më të, pjesa që punon nga islami, e ka të mirë, min husni islamin ma i tregon që njëriu ka punon mirë me islamin dhe është në nivel mirësie në islamin e ti, në imanin e ti dhe një në të shenjë dalluset të mirësisë të ti në iman në islam është tërë ku huma lajani Elena të që nuk intereson që nuk është pjesa ti nuk është në interesin e ti nuk i fut hundë të aty ku nuk duhet jo qaka sa dhe gjoni gërëm që i këli qaka do mi ditë gjithën Tërë ku humala janë një, një gjitha të interesojnë të, një gjitha janë pjesë e ote. Të e ishin 4 hadita. Uli hadha e kulu në nadhin, dhe për këtë të poetin, umde të dini indena kelimatën, arbau min kelami khajri lëbërije, i tëti shubuhati, wazhet, wada, ma lejse janike, wa amelen binija. Baza e fes, të knejan, disa fjarë, 4, ka dhe pra në të dhe, nga fjallet e njëriju të më të mirë, nga menë së Allah, i të të shubuhati, largohu nga dyshimet, që është pjesë, ose fundi i hadithit të inë lë halal e bejin, o inë lë haram e bejin, Allah dhe ishi qartë, haram ishi qartë, wazhet, është hadithi që lezu më lartë, wazhet fimajt i nasta, largohu, ose mësy ato që njëzit ka në duar së tyre, wa da' ma lejse janike, dhe le ataj që nuk t'intereson, wa amelen bi njët, dhe punon me njët, njët pas, pra për Allah subhanët alë, që është për hadith i temës të njët. Hadihi arbaat wa hadith, të në katë hadith. Qaulu i tëqi shubuhati, hadha akhiru hadith, inë në halal e bejn, o inë në haram e bejn, fjala i tëqi shubuhati, përgohë nga dushimet, është fundi hadithit, inë në halal e bejn, o inë në haram e bejn, alhamdulillah. Halal është i qartë dhe haram është i qartë. Wazhet hadha min hadithi izhet fima i din nas, nësa fjale autorit izhet është nga fjale për jamej alie sëratu në sëram, izhet fima i din nas, pa lërgohu mos i mësuj atë që njerëzit kanë në duar të tyre, o dërë ma lejse jam njike të le atë që nuk të intereson, është nga fjale për jamej sëratu në sëram, min husni islam i bari, të rëkuhu ma la jahni i Dhe fjale wa amalen binije, akhiden min hadhe l'hadith, inëme l'amalu binija, me edhe kjo hadithi temës që është Unë barën dhe qëllime. Tani i filon shëjëhu në shpikimin hadithit. Qulluhu sallallahu aleyhi wa sallam, inëme l'a'malu bin niyat. Qulluhu sallallahu aleyhi wa sallam, ku shqibë dhe sada të sëmë në bashkohë? إنما الأعمال بالنيات إنما أداة حصر تثبت الحكم لما بعدها وتنفيه عما قبلها إنما باش بيقوا باش نينا فعلت أرابة چه بردوهت بر كفزيمين أكوبتيمين أبو تجوكيمين چه مبان فعليا سر فعليا تنبان أحكام رأي قوة
që do dhe i fjali, në bandi sa parime, regula, prandaj janë fjale dhe fjalit. Dhe kjo innëma e kufizon atë gjykimat e ndajmat e qeshtje që ka arru fjalia për të, e kufizon të kajo që është pasaj, dhe e mohon të kajo dhe cila është parasaj. Që dhe thot kufizon tek, vetëm të pjesë që vjen pasaj. E datu hasrin, të thbitu l'hukme, lima ba'daha, që vjen pasaj. Wa tenfihi amma qabla. Kema fi qawlihi ta'ala innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Si që është fjalë Allahu subhanahu wa ta'ala, të vërtet sadaqatu që janë zakati lil fuqara'i wal masakin, është për fuqara'i të varfrit, pra masakin, fuqara, masakin janë varfrit që kanë cilësi të tyre të veçanta që s'po hym në shpjegimin e detajuar të këtyre fjalëve. Pra zakati mund ta marrë çdo kush, ja për zakatin. Se ndryshe e ke donë zekatin, pashtu si ti donë, ja apesh një pasaniku zekatin. Zekatin janë të kufizuar, të manjetu asnaf, të grupe njerëzish, janë atë që meritojnë zekatin. Ndryshe nëse nuk kufizohesh me këtë, sepse ka innema sadakatu. Sadakat janë vetëm për të. Kufizuar që sadakatin e kutimi zekatu, jo sadaka lëmosh e përgjithshme. فهي من أدوات الحصر والحصر معناه إثبات الحكم لما بعدها ونفيه عما قبلها فأيش نقع إلمانت بروكوفيزوز بروكوفيزون كبتين تك بيسا تبين فاساي فهموهان هذا كبتين تك بيسا تشوش فاساي وقوله إنما الأعمال أي اعتبار الأعمال عند الله جل وعلا بالنية أي بمقاصد أصحابها Fjala pejgamberit sallallahu alaihi wasallam inma al-a'malu punët pra me vërtet punët ka al-a'malu i'tibar al-a'mali 'inda Allah si marrë në konsiderat veprat e Allahut pra po flet inma al-a'malu me vërtet punët pra cili është konsiderimi që marrin veprat tek Allahu subhanahu wa taala cila është ajo gjë që këto veprat tek Allahu bën të konsiderueshme بالنياتي أي بمقاصد أصحابها. أونا تقصي دروش متك الله يانا توجي كان ليديا ما تشليمة البرسونة ويشي بل. والنيات جمعونية. نيات الشمس كالاس نية. وهي القصد في القلب. تشليمي دي اتسيلي اشتديده نزيما. فليست العبرة بصورة العمل. نوكاش تهانا شب مركو سدرات بامي أكونس. وإنما العبرة بنية العمل. هيو شب مركو سدرات Që të më thonë merët në konsiderat? Pra gjykimi lidhet me të. Cili është gjykimi që lidhet me punën? Kabullin o urat dhëmë, parënohat ose refuzohat. Të e në gjykimi që ka lidhet me punën. Që i bohat i punën? Ose të parënohat ose refuzohat. Kështë pjesa merët në konsiderat dhe punë, nuk merët në konsiderat në pas pamjes sa. Lasin kur kemi marru pjesën që kjo punë është bërë si pas argumenteve fetare. Nuk është kjo pjesa e trajtimit. Nuk është pjesë e kryerë, pa nevojshme për të trajtuar në këtë moment mësimi. Të vajnë me libra të bi njët i l'amil. Ajo që me në konsiderat është njët i vepruzit. Fe in kërën pastu hu, vajhë Allah, sara amelu hu lilla. Nëse qëllimi ti është knajsi, Allah o sëmanë dënë, pra e bërë për hirtë zotit, sara amelu hu lilla. Puna ti, është për Allah subhanahu wa taala, ikën qasdu li ghayrillah, nëse qëllimi i tij është për diçka tjetër, përveç Allah subhanahu wa taala, sara amaluhu li ghayrillah. Atëherë puna e tij është për diçka tjetër përveç Allah subhanahu wa taala. Hadha ma yadullu alayhi al-hadith. Kjo është ajo që tregon hadithi. Wa huwa min jawami al-kalimi. Është nga fjalët për mbështetjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Fa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, inma al-a'malu binniyat ay bihasabi maqasidi ashabiha. O të avëgjuhatihim. Pra, unë të varë në qëllime. Pra, si pas qëllimeve që kanë lidhur personat që kanë bërë ato vepra, ato qëllim që kanë lidhur në zemat e tyre dhe ku i kanë drejtuar veprat e tyre. Në atë lidhë konsiderata për veprat. Se jenë bërë i lirë muslimi e nuk nisani jetë ahu lilla. Që është detyrë për muslimanit që ta ketë qëllimin e ti të pasër, të kulluar vetëm për Allahum subhanahu wa ta'ala fi kulli amelin një amelu, në gjdo punë që aje bërë. في كل عمل يعمله من الأعمال الصالحة
أكون أمينا. فالمراد بالأعمال هنا العبادات. إيش فرق كيت بجديم مثلا الأعمال هونت هونت بعنا جديم وفعل هونت عذرين. أما الأعمال الدنيوية فهي فهذه لا تحتاج إلى نية. هونت الدنيا أصل كانوا بيبنيه. سيبرسون مثل أن يشرب مثل أن يأكل أو يشرب أو يلبس ثيابه أو يركب سيارته. فكان نقول بنية تنغراني تبيرت ها تفشرت الروبه أو تهيبريد ماكين. كان نقول بس نية نية تبغى بر ذبحت عذرين. هذه لا تحتاج إلى نية. تنو كان نقول بنية. وإنما المقصود بالأعمال أعمال الطاعات. كبرشديم التحديث إنما الأعمال هنا فعلاً جليما أعمال الطاعات هنا نائبين من الله سبحانه وتعالى فهي التي لابد أن تؤسس على نية. كتو يعني طبعا تصير دوت انترتوهن بين جلين تباس ثم قال ما باس كفان وإنما لكل امرئ ما نوى لجدو نعي كاتة كباس بجلين كاتة رسولتات رسولتاتين جلين تي nëse vepra është e njëjtë për dy persona, po ka ndryshuar qëllimi, se cili nga këto njerëz ka si rezultat të kësaj vepre atë që ka lidhur me të zemrën e tij. Kush e ka për Allahun subhanahu wa taala ka shpërblimin e tij tek Allahu. Kush nuk e ka për Allahun subhanahu wa taala, ka për diçka tjetër, ai jo vetëm që nuk ka shpërblimin e kësaj gjëje që ai ka vepruar, është ka si zemrën e tij ka lidhur me diçka tjetër. Qëllimi, mësymja e tij e kësaj vepre ka qenë për diçka tjetër, por ai plus saj merr mëkat, sepse e ka bërë një vepër që është për Allahun, e ka bërë për diçka tjetër, përveç Allahut subhanuhu. Këtu vjen pyetja thotë, shehu, hal hadhihi al-jumlatu mu'akkidatun? Al-jumlatu allati qablaha aw hiya mustaqillatun? Fiha qawlan. Kafaniya, inma al-a'malu binniyat, wa inma li kulli imrin ma nawa. Pjesa e parë ishtë inë me l'amal binja, të e mbaru. Pjesa tjetër, ma inë me likulli mëri inë manu. Gjithë të kush, së njëri ka atër që ka bu për qëllim. Pra, ka atër më kuptimin atër rezultat. Fundi i ti është në varsit të asajt me cilën ka lidhë zemën e ti. Kjo fjallia është vërtetu se fjallis që është për para, që qëtë muakida, për qëndronë. Hel hadhi il gjumle të muakida tunë. Kjo fjallia vërteton dhe thekson fjallin që është për para, lill gjumët i leti kable ha, au hije mustekilletun, apo është një fjalli e veçantë. Ndryshë e quat muhasisetun, të dha, këto i shirë. Pra, themelu se një kuptimit tjetë. Ka ardhë për të vërtetuar kuptimin e ardhë të fjallia në pashme, apo ka ardhë kjo fjallia për të ndërtuar një kuptim tjetër, shtes, ka kuptimi që ta më parë. فيها قولان تكيما سلاكا دو فعل دو مدير القول الأول فعلها بار من العلماء من يقول كان ديتار تسلطوين إنها مؤكدة للجملة التي قبلها كي كيو فعلي فرتتون ده تكسون دندوس تكسين بكبتي من فعلي سيش ببار ومقررة لما تدل عليه فأبرفون كبتي من شترقون فعليا باراساي Kjo është bendimi parë. El qawlu thani, fjala dytë, inaha muassisatun. Është themeluese, pra themeluese një kuptimi të ri. Shtesë mbi atë që ishte fjalia e parë ose që ishte tek fjalia e parë. Wa laysat muakkidatan. A nuk është fjali që vendos tekstin dhe kuptimin më parshëm, por është fjali e cila është e mustaqilla e veçan ka ardhur për shtetin shtes të ri. U hadha arjah, dhe ky mendim është më i saktë se ajo. Atëherë, cila është diferenca midis dy, sepse ne i shohim njëra, tani ne nuk e gjetëm. Dhe në hamle kelam ala ta'sisi, shikoni të rregull, kjo nuk është disa, kush e ka lidhur më parë, mos ka ardhur gjëra. لأن حمل الكلام على التأسيس أولى من حمله على التأكيد. سيد فيني بيستفيس. لأن حمل الكلام على التأسيس
أولى من حمله على التأكيد. كم صوت مصول إلى فيه سرقه لا بطل الشيخ بي سرقه نفسه هذا ما أكثر عصنا إيش بيقول لأن حمل الكلام على التأسيس سبسفة بارتي أفي عدس نانيا نكوبتيني الثمليمي تاني كوبتيني تاري وش ما بار صور سسام بايتي أفي عدس نتأكسيمين أو سنفرتكتيمين أبو أبروفيمين نكوبتيني تما بارش چه دكتور كون فيني في على ري كار پر يكوبتين تاري سي كيو اش أوريجينا في على ري پر يكوبتين تاري كيو اش أوريجينا كيو اش ما بار صورة پرفش من چوف دسه kemi argument që kjo fjalë ka ardhur për të theksuar kuptimin më përpara, atëherë e marrim kuptimin e saj li takidi për theksimin, për aprovimin, për vendosjen e theksit mbi kuptimin e kaluar. Ndryshe mbahet fjala e re që ka ardhur pas fjalës së kaluar, pra fjalia e dytë në rastin ton mbahet me një kuptim që duhet t'i japim pati kërkojmë, të thët, hamlul kelam, fjallin dhe të qëjmë i armë atë kuptimin që themelon një kuptim të ri. Po, në rrëtë parë do t'ja gjimë, që cili është kuptimin, parë se si të javë është ti, si të mbashti, cili është, di gjithë diferencën ti. Në diferencën nuk gjithë ti labin në dhërë i thëtëm, vetëm me shishkim të mpreq gjithë diferencën. Shikon, fëkollu sallallahu aleyhi wa sallam, inë me l'a'malu bin njët, punë të barë nga qëllim, يراد به أن اعتبار العمل بنية العامل صحة وفسادة كابتو كابر جديم شب فلير كسدريمي يفيبرس أشت من نيتي نفبروسي نسابتسي أو سنبريشي صحة وفسادة فإن كانت نيته لله عز وجل فعمله صحيح نس نيتي ديش بر الله سبحانه وتعالى فهو نتيجة صعب وإن كانت نيته لغير الله نس نيتي ديش بر ديكاتية بمشى الله فعمله باطل فهو نتيجة باطل فهذا من ناحية الصحة والفساد ذي بيسا فهذا برجندروش كيو بيسا فهذا من ناحية الصحة والفساد كيوش نعانا عيسا تسيس تسيلا كيو تسيلا كيو تسيلا كيو يا امي مو مو تسيلا با كيو فهذا كتلت فهذا يو دريقو لي كيف يليا بارك إنما الأعمال بالنيان فهذا من ناحية الصحة والفساد كيوش نعانا عيسا تسيس ose e mos saktësis të fjallës. Fahada min nahjet i sehre me të zahë. Kush hadha? Fjallia parë. Se kemi në dita linë, dhe i përshkëm. Inëme l'amalu bin nja. Wa inëme likulli mërë inë manëva. E shi fjallia parë, fjallia dhe. Dhe të dyja fjallit ka një kuptim, të të ka dy mendime. Një mendim nga që fjallia dhe të aprofon fjallin e parë në kuptim, mendimi tjetër është që jo, kjo fjallia dhe ka arë për një qëllim tjetër, për qenë një kuptim shtes, që quhet litasisi. Ose muassisatu, themeluse e një kuptimi të ri. Se ndryshe me mendimin e parë është muqarriratun ose muakkidatun, aprovuese ose fjali që vendos theksin mbi kuptimin e mëparshëm, që është fjalia e parë. A qen? Kjo që do të fahadha fjalia e parë, do të ka lidhje vetëm me gjykimin e veprës, është sahih ose është fasit. Në rregullat e fiqhut, kur mësohet ose në usulin fiqh që mëson ndarjen e hukmit shar'i, مسون ديسا ندارين أخوك من شرق الصحة والفساد وسأل بطلان كا وسأل نقول برش في جيم مشتاس كيف يبرش صحيح كيف يبرش فاسد صحيح ثم تاني صعب تنو من يبرش صحيح يبرش صحيح برجسية هذا شكركوا كل شكركوا برجسية هذا من يبرش صحيح ولو تشوف ده سر تي يبرش كبر كيف فاسد Përgjësia jote nuk e shkarku nga përgjësia. Vazhdo të jesha ende përgjegjës për atë vepër. Qiko, tu e ke mangu, munges. Pse sepse kjo vepër është fasit, ose batil. Në diferencë që të mësojmë në shalë në vendin e duhet. Kjo vepër është fasit, kjo vepër është batil. Të shumë. Shqipja në gjithë njësoj fasit, batil e njësoj, përse në fip ka diferencë. Për shembull, një person i cili ka bërë një akt martesor me trurin e vet, edhe ka premën e bën aktin si do vet. Edhe vjen shikohet. Ky akt që ka bëuaj, e kupton? Ndryshe është tiet fasit, ndytë është tiet batit. Kupton? Bati do të thotë që nuk ka asnjë konsiderata, asnjë lloj gjë, konsiderata ai është i refuzuar si batin si fasit. Kupton? Po bati do të thonë
dhe dhe është mëkat i madh, është nëse fasit, nëse mund të pasni një teorim, ka pasni një shpjegim, ju duhet duk sigur është i saktë kështu, është referu diku, do? Edhe mendimi nuk është i konsideruar dhe ka dhënë tek fesadi, do? Kjo pjesa, inna me l'amalu bin niyat, fjallë për te. Sahih ose fasit. Po atë e përqa fletë pjesë atë e dhe se më që të shefë, mendimin dytë është më saktë. Po inna ma li kulli mri në manova, hadha min nahjet i thawab. Rezultati, pa. Hadha min nahjet i thawab. Bej bjistë të. Me që ta shënosh. Hadha min nahjet i thawab. Kjo është nga anë është problemi. Dhe më tonë. Tilke min nahjet i asihat i wal fesat. Ajo është nga anë e saktësis. Sahih ase fasit. Kjo është min nahjet i thawab. Kjo është nga anë është dhe njëri ka li kulli mriin manava dy persona, bën një vebër të njëjtë se rezultati që marim, korim këto nga vebra tyre edhe pse mund të kenë të dy njëte për Allahum mund jetë ndryshën varsi të impenjimit për kushtimit për fletë për thewabin, li kulli mriin manava e normalisht që akoma më parsoar nëse njëri ka njëte për Allahum së fanë dhe njëri ka njëte për diska tjetër, për dikët tjetër përveç Allah, së fërata, akoma kjo është diferenca me shtyre është mëse e qarë. Rezultati i veprës në shpërblim është individual. është individual, që se cili dhe da marri si pas likull vimëri. Qëtë njëri ka rezultatin në shpërblime për veprët e ti, sepse, dhe thëmë, është edhe pse pamje një vepër janë të njëjta, tek disa vepruës, por çka ka lidhuraj në zemën e ti, në formë shpërbimi, është ndryshë. Ose, e kundër dhe shpërbimi. Ej, anëhu la ju thabu indë Allah, illa i dhe kanët një jetu kulillah. Pra, nuk e mërë shpërbimi të Allah, subhanu ta'ala, vetëm nëse një jeti ti është për Allah, në asë u gjerë. Fe in kanët një jetu li gajillah, fe innehu, lejse lehu thawabu indë Allah, nëse njeti ti nuk është për Allahu subhanahu wa ta'ala, atë e nuk ka shpërbim të e Allahu subhanahu wa ta'ala. Këtu të talion se e shofë që së të hisë më shumë. Subhanahu wa ta'ala, bihamdika, shenon, la ilaha illa, astaghfiruka wa atubu.